Fatjon Muratajn ka marrë pafajsinë në Arati në lidhje me akuzën armbajtjes pa leje për arsenalin e armëve që u sekuestruan disa muaj më parë në një vilë në Sauk. Prokuroria e Tiranës kishte kërkuar dënimin me 3 vite burg për të riun që po gjykohej në mungesë për shkak se kishte shkelur masën e arrestit në shtëpi pas atentatit me armë në lokalin e tij. Gjatë sulmit humbi jetën banakirja e lokalit, ndërsa mes 6 të plagosurve ishte dhe mbesa e saj e mitur. Pas ngjarjes së rënd, efektivët e policisë shkuan në shtëpinë e Muratajt që ndodhej pranë lokalit, por nuk e kanë gjetur aty. Pas asaj kohe, ai është në Arati dhe sipas sistemit TIMS dyshohet se ka dalë nga Shqipëria. Murati ishte vënë në akuzë për shkak se u gjet një gjurmë gishti në një pistolet, pjesë e arsenalit të zbuluar në banesën e Kristjan Gjinit në Sau. Ky i fundit u dënua me 7 vjet dhe 6 muaj burg, që i zbret në 5 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar. Nga hetimi nuk u provua që Murati të kishte kontakte me Gjinin apo të kishte qenë në banesë ku u gjet kjo pistolet. Murati është një nga personat që dyshohet si i përfshirë në atentatin e tre fish të ndodhur në Kruj vitin e kaluar, ku mbetën të vrarë Diklem Vata, Besmir Hoxha dhe Brilant Martinaj, kushëriri i Ervis Martinajt. Ai ishte arrestuar edhe më 8 tetor të vitit 2022, teksa në makinë ishte edhe me Endrit Doklen, ish pjestar i bandës së Durrësit.